Jo, ca. Jo, ca. Ajde kësaj do e shpia modhe. Kër kunstu kaka në Vastërvog. Vëp, ca di. Ku letë fëti kuka? Ku je më në një dreshit? Unë kështë Vastërvog, valla, kështu do thirë be? Vëp, ca di. Gjë më gjoftë raje, më ti të zëjtë zoti vjetë. Gjë më shtë poshtë. Ka, ka peshë. Gjë më qoftë zoti djohet shumë. Që tu kish shku një farasi instrumentalli Ibrahimit për nesë. Zoti vjetë. Hajde më, hajde më për shofi, hajde më. Ku? A, va, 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 pasha, ja kam bo befasi. Prej të okë Zvicrës, Martin Luka ka arë, shtu, vish mi ja bo befasi vllovit vet edhe nonës, normal, normal nonës. Mirije, urimet e thindja vjehrës, boc. Inshallah të bani 100 vjet. Ëp, ca vi, Martin! ëp, ca vi. Ale ta puthi të okë, se ka pshurë Naimi, anaj koshle, hajt. Hajt, po shoh. Zim, top. Po ti dhe jetë. Qysh je edhe ti? Thija. Ojo, ojo, ojo. Qysh vje pa kallëzu ma pa qështu surprizë në knotë, gjithë, ku, ku. Cyri, A, është Flughafen, he, lesh ta një herë shtu. Je të cili. Ja, ja, s'ka nevojë, lesh. Të këshyrim, Zhebër se ma voni shelin, ma, ma, ma Pa, voni. ma be, ha, ma Ma be, voni, o, pa ca Ua, kom qef, që Zhebër se ma voni Ua, këshyr. kuqëllota ti kom mara. Ani kuqëllatat ma vonë, po lene e të ves, qysh jeni ai një, e keni punta. Mirë, jena sabah, më sabah, po një jemi një, dy, tre, numër. Qysh është plaka, Eminja, ka bni se i shkon pak pa shef. O, aja, dy ditë mira, së i bo e shkreta, po më lidhën gujt ujë. Plus le pëstreva, Mos vet me kiq me kërka, haj vedet. shtypja pi hyp, Apo, po a? bohovet, po fryhet, më zvet. Po, aj, ma zë, ma keq. E ti qysh je ti? Unë mirë, po unë po të kallzoj drejt veç di morë me thonë, se unë edhe një gru tash ti rri. Po i ti i ke gajt Bobs, Rametlia katër herë martu, I pa? zajf veç i thaj të konë. Genti, Genti, po, baba Gent. Ai vish nash, Po, mirë. ai në këtë tonë Krejt rahat, mirë, zotën mirë, po shoqë. me fëmije, me kete. Po, Ai mirë. të punu? A jo, çoja bac, çoja bac abi. Ha, Në Zvicër, mos e vetë kanë ai të punu. Ha? A je të mojt me punu, thuj. Se pun sa dush. Jo, po me thonë. Jo, me sot, ka shkuaj vakt pa i të mujt. Tash duhet me dit. O, Martino. Çka me dit? Duhet me dit me bo pore, me mujt, me... Ja koli ish bona e sa një kur, kërkush hiq, pa i ngrati qënë rënë këputet kur gjë hiq. Qërere, ta kum kallëzu një herë apet po të thëmë. Budolla, He, ja qënë rënë këputet, ja hanë shumë e... dhihet, po. Ah, Po po thon budalla, të kom qërë mu bac abi. Që ka shi o bujel ti prës, psa? Ti shkiesh e dina e bihja. A pse? Do me thonë, qëre, vllavit vet, e ka mojt ton jetën me pore, ja ka maru shpinë tre Po si përmend, ja ka, nuk është puna se po ti përmeni, baca Bib, po e ka, jo ka hangër dreshi, krejt ju të jashtë, krejt ju të Kosovës, Ha? pi thuni njëri tjetrit, a ki kanë të mjel, me demek a ki kanë jashtë. Normal. Na, jemi të në llogarit të budall, se jo, vish me na mjel, më, Qëre? baca Bib, më. Pa sheshin drejt, për para keni qitë ma shumë. O, tash ti keni zonë me mshefsja e lupa. U konë kullosa ma mirë, baca Bib. Jo, Kur keni kullosa mirë, tonë livu. Atëherë, që të shqip pa jau për cilë viqi hiq, tash po du të m'jau lëshu viqin edhe vëllojës po qëtni. Në do shira. Qëre, baca Bib. Ubu. Baca Bib. Ha, Jina konë vetëm, jina konë ka 70 vjet me një stan. E na Baca knoq. Bib tash i kena marrë grat, i kena marrë po, po, fëmijë. ja, gruaja o të knu të vesh. Nuk është ashtu Baca Bib, pa shashit struju djegsh në tanë të rresha një Gjeksh fjallë. kjo ka dojë. Nuk e Të fna, më fish. Nuk o puna gru. Po, që ashtu kanë marrë puan dje fëmijë, ja se ka marrë me ta bo befasi Baca Bib, po dojmë ja festu në anës 8 marsin, e po dojmë për tim lidhë me koshëri, e me vlazni, e me bia, e me krejt ti thirr ata, po dojmë me shku me rezervu restoran Babina jesh në Ferizaj. Rak restoran Babinin aty që ka të madhe, e po dojmë me e thirr, e kysmet dojmë ja festu në anës E, 8 vllavi marsin. keq. Se unë e mërzita Po për shiqo, nonën. a e di, do ka del ty, po po e di, unë e di, po këta se di në shkreti. Vllavi keq, po e di shiqyr unë s'jam si ti, se po qëti ka edhe nonën me shok. Po i mo për nonën. Po dhe ja festu të të morë, se qësh? Një me, a nonë, vish një herë në vjetë e pas këtë, ja? A? Se? Se s'po bosh një herë e burrë, sigur unë, He. që jam. Me mojt bile 3 muj nonën. Kush me mojt? Unë po ta moj nonën 12 muj, e ti një, një herë po jem ma mashtru me do lula si pa erë plastikës pje. Një në po një lulë dikun. E shkej nonës një uru që pjerë të të mos me, tani mua po më lyll. Po më lyll, 11 muj qatë gjole kësha pos. E ke po që s'ma harën kur lulat, ama po harën që te unë është të hongër. Brej, brej, pa ftyrë. Ti më këfsh ashtu, ka penonën, kushtet i ki, mundësit i ki, mere që në Zvicër, moje aty, Nuk. të të marës, bjera, du të mja bo nonës për dit, i është një herë në jetë. E të një? Nuk kam marku me Po, shu. shit mu kështu, Ua, mi ca lën. bi, Ha. është banesa vogël, Oh. gruja aty, Oh. vjera aty, nuk kam ka me shu, bë ca bi, Oh. pasha zotët. Vjerra, po thot. E kam marrë me mi këqyrë fëmijët, më vjerën e kam marrë se nuk... Nuk, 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 U vjerën ty! Bë ca, vjerën, nonën shoma vjerën mos gabo më mashojt. Hera, Te që të të pas ka orë puna. Ma, bë Te që të derezë pas ka orë. Pasha shit struj gjakin tek ti e qëto e bëj. Ti mi e ka marrë hatri fëmijëve me mi Apo ta, këqyrë fëmijët. apo ta ze vjerën aty në banisë të vogël, a një mesaj është e zajt, e filhallshme. E në në junë, ku katë na, së në hengët në si kështu. Po, si në kim. Po, dhe, si në kim, Pa pa. qatë punë, po ti, ti Aha. të bëft mirë nona, moje nonën, E moj o birë, Ha? e moj, e moj, e moj se nonën e kam. Po. Një nonën në këtë dynjo nuk janë 10. E unë kum pas vjehra gjysha, që të thonë. edhe ti ke shku për ditë. A? Edhe ti ke shku për ditë. S'ka pas kërkon mëraj, a? Me? Kërkon si ka pas? E të bërë më së shërdha bëdala i dreshit. Ja, a shumë me himrena, a shka po bojna? A? Ha? Tu te me shkua? Jo, jo, të ti, me himrena, në një, në kafe, në drekje, në sen të sheminja, në prej, në punë. Se kam kërkon atë. Qysh? Nuk e kam kërkon të shtëpia. Nuk ka se. Se me Qysh më erdha pas pi zicra, qysh mos me hi me pi një kafe mrena, qysh? O, sa se në të gjolë, se nuk ka se. Qysh sa se nëse nuk ka se? Ka se? Po... Shëngëm. Se të mujt befisnikja jem marej e shkreta. Të kalzova ratë lash e e kum qu para dite të mjeki, ja dha një vishtaqki tha miro, për marak tha, Jo, jo, për- edhe, bile po të kalzoj kur thirë ti, edhe e tha kusho të thirë, thash Martini, tha mos rrini shumë në bërë, hajde hini mrena, tha. Ti bëj tha kokët goti, bukën, ti i bëhet qoj, qum, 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 Jo, jo. hajde, hajde, Jo, sa... Jo, mërë se s'mi. hajde, hajde, ati gjë, Jo, ngëm se kofet më ftës, Ka në hotel, Nuk në hotel. pijen ato. Ha? Nuk pijen, ti tha Po thua? Po, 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 po nga mua. Se o te bua dhe bukën, e tha hani buk, prit një të të bëhet çoji. Hajt, mos, se nuk, nuk kam shefin apo grata, di se ne na vllazën. Gruja është robi huj. A, jam, ja, po të kalzoj, je që s'përzijet jenë, je. E, Po dhe je. s'guxon, se kur ti vi kas, në me vllazën lakit, sidomos kur o puna të parët, s'ka shka lyp, e. Ja, ja, gruja nuk ka se. Shto i ki për rryme për kësi sene, se ishin shtrejtu edhe çmimet, than Albini ka shtrejtu me çmime me krejt sene. S'ka pas qare, o bëse. Eh, edhe shto e ki për, dat, për 8 mars nons, ja festojnë. E, tash po, po bëjka, po ngëm. A s'po ti pak më shumë? Bol, bol, ani faleminderit, që që, që mos t'ja di vlerën të voglës, as të mollës s'ja din. Paret e shtojerit janë pa shashit struju gjekshën tanë ta Ja mesha ti vjera gjermanita. Jo ma paret e shtojerit në Zvicër se i kam daj, a, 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 i të kuptu. Kush është ai shtojeri? A? Kush është? Basabi të mos më shit dresha. Nëse. Apo him mrena. Po, po ngëm. Hë. Amo, a ki edhe na një të të nejtë? Jo, A di zot- pse? jo, hë. Për ti e kam. Për shka? Jo për veti. Për shka? Ha? Për shka? Kom gjithë do tokë të mirë. Po mos ma Doli zgat, për tash mos e Prishtinës, zgat ngëm. dreshje e E hangër. kom gjithë do tokë të mirë, thash ti hi në ndërtim. Me paret mia me hi ndërtim, ha? Po edhe për ty mëre, ngëm. E kom gjithë një farë mos... He. Se këtu të na po më hinë pazar ma marrin, ngëm. He. Me 100.000 euro mi fitu 600 metra katror. E 550 i marrun e 50 i opi ty, a bon që? A? Ja, të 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 sa. Ka në Kosovë që shi din biznesit, na budalla që jashtë vish të punu, të rakop, të rakop, ba A që ta paqarje, të recje. Koshtin me bëthek po, pa e kësë. Nga, që të e të ndë? Qësh, po që s'kena himrani? Çfarë do honi? A? Çfarë do honi? Zvicrës. Ja, ma Hajtë zotët. të kujtojnë mushkrit që e kom ditëlindjen. Ja, ma sha zotët do hanë. Hajt, hajt. Jo, Hajt, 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 hajt. Jo, për be. Hajt, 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 hajt. Motor shtilin ta kam pru, Qit, ma qit. pare ti pruna do hanë. Jo, O ti sha gjallë, unë zotët kam cigare përës. Thjesht taksi. A në të pjesh Jo, po më zonë gjyks, ama një të shpërloj gjyks. Jo, ma është zotën dohan tash. Ama një atë. Jo, ma është zotën ta tash. Hajde të shohim të himrën. Qysh bën hajgare, kë, kërë mirë jip. E kam vllavin humorist. Se? Ama ku, po, a ti ka dohan se mrana nuk jam të e pi. Se, jo, ma është zotën dohan nuk jam të të vonë tash, hajde të himrën ta pim kaj kafe, hajmë bukë kësi sanësh. Çu. Një me ki si të dosh më qitë një cigare Zvicrës, a? Po jo, pra, këto të Zvicrës janë Zvicrës, basabi. A që ka shtë maqori, a? Nuk u marrë puna të maqor, po janë... Kam... Që ka shtë maqori një cigare nuk ja qet vllavit, a? Nuk një pa shumë mërë ty, shka po bëjsh, të? O, basabi... E kam bu shtegën për vete se s'mi një pitë Kosovës, basabi. Hajde të himë, Po s'jem të të lypë shumë, dy paqeta, a mi tetë moj për vetë. Jo, është zotën ta, çu. O Martin, më s'bajgor, më së më qartë, Martin. Jo, më pa shëshin struju gjekshën, ta sam të ta shita se cigare. I kam pru për vete edhe që. Po, a? Po. Ku më shku, po thu? Në shpe, po him... Si të ma unë cigare të Ja, po him po pip kafe, po asë. Ha quhet. Oh. Ka peshtillin, shorrën, në preu, në cirkulor, hin, bën, shka dush, hupi syt me shumë. Oh. Çfarë vllavi ti? Qysh? Çfarë vllavi ti? Rept. Bash asi rept, si, asi prest, i thjesht, te që aty mo. Një cigare se që të vllavit. Po me thonë unë ty maraman, Shë për di unë, ne se bima një kerr. Sa po kerrën ta kam, sa kerrën ta kam punë, sa motor shtilin, sa pare ti pruna. Po masi i ke gro vetë, ty ja ke bo 400.000 km, pak pa orë të kënërë ma ke këthy, kishe i koni 170.000. Ha më shumë ka të prona. Je që të himene, unë e himene shpitem, kur du e kur du dalë, ti hec, anite, hec, bre të tjerët longë i nërgu, mos mush mu përbinj. Ti zift zoti vjet, mos mos na nin kush se keshin hollki me neve. O, rafsh, pi 12 në kat, si zhoba në duk, e të nolët fryma, e mos bish me që të bo si e pjeshki. Ja më dreshi shpirtin e mishin e jara be, i lashe me to blefsh jara be. Marë fëllë... Jo, rritë të kollë. Ha! Ani? Jora bi me atë tasin se marrë ta rek për një vorë ta shisha e ta lagsha vorrin, marrë pis. E ka tarë që aty e, i sholët të shosin konë të ngulish në qatë kujtemin. Bre pis, bre. Pis i të. Unë e A i dojmë? Aha, po. Qysh, ja?